Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ju meren mënd dhe keni dridje pas të pini kafe, i apse ndo dhe qfar duhet të bëni. Nëse gjë e parë që bëni sa pozjoni, është që të merni. Direkt një kafe për të filluar ditën duhet të dini që jeni një pjesë një grupi të math njërzish, por edhe nëse e shioni shumë kafein dhe efekti që ajo u jep, nuk është i pëlqyëshëm, sërish nuk jeni vetëm. Ju ka ndodhur të keni pak mara mëndje pas të pini, një filgjan kafe, e po ka disa arsye për këtë. Një fakt që shpesha në është se kafeina, është një ilaqë, një stimulues në të njëtën një kohë. Shumë prej nesh marin një filxan kafe dhe kanë në vënd të mëngjesit. Shumit e në kohës ne e pim kafen në pangrën edhe pse e dim që nuk është një ide e mirë. Konsumimi kafeinës me stomak bosh do të kryoj gërryrje të acidit të stomakut dhe me siguri do të shkaktoj dridhje, ashtu si shumica e stimuluesve kafeina zvogëlo në e gjakut në trupë Vjërja e kafes para se të hani ose në sasit të më dha, mund të stil efekte ansore të pa dëshiruara, si që janë dridhja apo maramëndja. Nëse e shihni se kafja ju je për efekte negative, më shpesh nga gjduhet bëjni vetës këto pyetje. Po pi më shumë se gjduhet, po pi mjaftu shumë ujë, kam grën më nxesë, Gjithashtu kini parasur se disa njërës mund të pinë sasi të më dha kafeje dhe të mosken asë një efekt ansor, dërsa dikur shtjetër mund të pi gjusë më fil gjanji dhe me një herë të ndjej efekti negativ të kafejines, prandaj duhet të apys një vetën se sa mund të apërbaloni. Pasit të zbuloni nivelin tuaj të, të tolerancës për të bërë një qmos që të mos dhe të proni, Të qënit vigilent në sasit e kafeinës që më mërni, mund të ndimoj të shioni një fil gjanë pa pasur frikën e pasojave. Kafeja ka një dikim pozitiv në organizmin tonë nëse konsumojmë aj sa duhet dhe kjo është të vërtetuar shkencërisht, mirë për nuk mund të themi të njëtën gjë nëse ju e konsumoni më shumë se sa duhet atë. Të pirit shumë kafe i shkaktoni dëme serioze shëndetit tuaj si që regudhime të zemrës, pa gjumësi, rritin e tensionit si dhe marra mëndjen. 300-400 në mg kafe është mjaftueshme, duke mos e kaluar këtë limit ju evitoni shumë probleme shëndetësore. Kafeina klasifikohet si stimulant pas të rrit adrenalinë në trupin tuaj. Nëse e përdonja të nësasti të vogla do të ndihemi më të relaksuar, më të fokusuar, dërsa nësasti të më dha mund të shkaktoj stresin dhe të shfaq probleme me gjumin. Këto janë simptomat e midozës së kafeinës që nuk duhet të injëroni. Sa e që diqme është dhe aqë frikshme, pas të kafeja është një ritual i mëngjesit të pëthuaj se shumë njërzve. Shumë të rritur adoleshente dhe madje fëmi përdorin pije me energjie ose kafe për të njësër ditën e tyre, për t'i funjezuar me energji, ose për t'i mbajtur në atë për t'u studuar, ose për të mbaruar një pun. Ndërsa një filgjan kafe mund t'ju ndimoj të zjoni dhe të jeni më të përqëndruar, bidozat e kafeinës mund të jenë të rezikshme për shëndetin. Vërshtirësi në frymëmarje Si pas të kafeina arrit presionin e gjakut, por u a bën më të vërshtirë procesin e frymëmarjes, duke mos fornjezuar si duhet trurin me oksigen, nëse ndjeni që me zim busheni me frymë, atëherë mos të pini më kafen por konsumoni diçka, dridje të gjymëtyrve. Bidoza e kafeinës shkakton dridhjet të pavullneq të duarve. Pjirja disa gotave ve uj dhe të ngroni diçka, do të ndimoj që organizme juaj të stabilizohet. Mara mëndje dhe ndjesia e të vjellës Mara mëndja ndjesia e të vjellës, diareja, mund të ndodhin kur trupi merë më shumë kafein nga sa duhet. Sasti të më të kafeinës gjithashtu, mund të shkaktojnë dehidratim, duke shkaktuar mara mëndje dhe një kohësisht për zdirje. Kafeina stimulon në zorën e trash dhe sistemin tretës. Rahje të shpejta të zemrës. Kafeina stimulon ritmin e zemrës tuaj, për shumicën e njërzve. Kjo efekt nuk është dhe prurës, por për njërzi që vojnë nga së mundjet e zemrës, Kjo gjëndje mund të shkaktoj atak kardiak, pa gjumësi, një filgjan kafe në mëngjes, thuet se mund të ndimoj të filon një ditën, por një filgjan kafe në mbrëmje do të lërë gjithë natën pa gjumë. Shumë njërës dhe pin kafen për të marë energji ashtë të nevojshme të mëngjesit, por gjithashtu e dim që kafja stimulon sistemin ton tretës. Ndërsa kjo pie ka që populore është menduar prej kohër si një mënyrë e shkëlqyër për të nëzitur lëvizen e zorëve, ast kush nuk ka qënë në gjëndi të shpegoj pëse deri tani. Studiuesit së fund mi shvilluan një studim për të mësuar pëse kafja ka një impakt në stimulimin e sistemi tretës dhe i prezentuan në rezultatet në javën e sëmundjeve të aparatit tretës, Studimet u dhanë minve kafe me kafein dhe pa kafein për tre ditë, duke zbuluar se pavarësish niveleve të kafeinës, kontraktimi i muskujve në zorë, në fund të studimit funksionon të më mirë se sa pa kafe, pra në qoftë se nuk është kafein ajo që stimulon aparatin tretës, atëherë qëfar është, studiuesin kanë zbuluar se kjo ka të bëj me mikrobiomën tonë pra kjo është arsyeja përse ne shumë duhet të shkojmë në banjo pas të kemi pyrë kafen. Mirë për gjithashtu, kjo mund të jetë një lajmë i mirë për ata që kanë probleme me jashqitjen, por kujdes me sasin e kafeinës, veçanërishë në, në mbrëmje. Ja sa kafe duhet të pimë në ditë pas shkaktuar dëme. Kafja shumë e do në jetën tonë pas të i ne zhjohemi, dhe aroma e saj në ngacmon dhe duham të ashiojmë, por sa filxan kafe duhet të pim në dit. Si pas një studimi, ne tani kemi një kufi maksimal për të përcaktuar se sa kafe duhet të konsumojmë për të mos të prekur nga së mundi kardiovaskulare. Gjatë studimit, u zbulua sa ata që pinin më shumë se 6 filxan kafe në dit, kishin një rezik 22% më të lartë të sëmundjes kardiovaskulare se sa ata që pinë një filgjan dhe në dy filgjan në dit. Studime sugjeron që të jeni të kujdeshëm dhe të mos i kaloni dy filgjan kafe në dit. Shumë kafein mund të shkaktoj presion të lartë të gjakut, një shenjë paralemëruës dhe ndaj sëmundjeve të zemrës dhe mund të shkaktoj efekte ansore si mara mëndje, tronditje, dhimbje koke apo rahje zemra anormale. Për shumë prej nesh, kafja nuk është jesh një pje, është një pje se një rituali të mëngjesit, zilja që në zion për një ditë të re, mund të mos të kemi kuptuar, por nëse të mendimi pari ditës lidhet me kafen, do të thotë se ju jeni të varur prej saj. Këtu do të mësoni se qëfarin do të organizmit dhe në gjashtor pas të keni pyrë një kafe. 10 minuta pas të keni pyrë një filxan kafe. Kafeina hynë në sistemin e qarkullimit të gjakut, rajt e zemrës dhe presjoni gjakut fillon të rritet. 20 minuta pas kafes. Për qëndrimi juaj rritet dhe keni më të letë të fokusoheni. Jeni të aftë të merë një vendime për të cilat, do t'a kishit shumë të vështirë. 30 minuta më pas, trupe juaj fillon të prodhoj më shumë adrenalinë. Shikimi juaj më impret sepse pupilat e syrit fillojnë të zgjerohen. 20 minuta, hormoni humorit fillon dhe rritet dhe me sa duket, i vetëmi efekt negativ i kafes fillon 6 orë pas pyrjes, kur organismin dje nevojen për të nëzirë jashtë helmet e trupit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato faleminderit që e patë videon tonë shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit